Përsa i përket krimit kibernetik, ne kemi një struktur brënda policisë së shtetit, të cilët janë të gatshëm 24 orë për të marrë kalzimet në lidhje me rastet të kësaj vepre penale. Ka persona që gjymojnë të dënat e juja, mi të mitur janë dëmtuar për shkak dënave që ato kanë dhënë. Të gjithë ne përdojnë Facebook, në shose të hedhësh fotografi, problemet cilat janë tuat vënshme edhe i bën publike, ato nuk janë më pronë ajote. Ato janë pronë e të gjithë atyre që janë përdorus të rrjetit. Fokus ju është siguria. Ju e keni vënë re në kryeqytet, në qytetet tjera kryesore, çdo mëngjes, çdo orar kur ju mbaroni shkollën, mundohemi që të përqendrojmë një autovetur pranë jush, një motorciklet, bashkë me policinë e rendit, me qëllim që të lehtësojmë futjen tuaj në shkollë dhe daljen tuaj nga shkolla. Policia rrugore mundohet në çdo qytet, edhe në Tiranë, të shkojë në shkolla, të bëjmë mësime të hapura. Mundet të bëjmë disa orë mësimore për zbatimin e rrugëve të shkollës. Dasit nesër do të ndërgjegjësohet, apo them për të forcuar atë bashkëpunimin shkollë, polici, patjetër. Patjetër. Të gjithë punonjësit e policisë së shtetit kanë si detyrë të tyre në krijimin e një mjedisi sa më të sigurt. Të gjithë bashkë duhet të bashkëpunojmë, vetëm kështu ne do bëjmë një mjedis të sigurt dhe të qetë. Sala operative ndërtojnë përgjithshme policisë së shtetit përgjigjet për informacionin apo për dinamikën 24 orëshe në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Tu trajtohen edhe problemet të natyrave tjera, për shkak një informacion që kërkon një qytetar dhe ne ju orientojmë nëpër drejtorinë vendore të policisë. A dini numrin e policisë? Sa është? 112. 112 është bërë numër unik. Dhe dhe jetë kryesi policisë jo këtu, e kësa e sasu, por në drejtorinë e policisë Tiranë, ose në zdovën që i prisë ku keni, një afton që të keni cyrilarin, edhe të marrë që 112, të thotë, policia shtetit, si mund të ndimojnë. Dhe me jeri thua, po, problem që ke dhe sa më shpejt, aq më mirë për të dhënë adresën.